Xhaxhi, mi piace. Qui, Cemo. Sì, di what's up, it? Hai, ma c'è il bosco. Sì, che c'è, il bir. Potete avanti il vizio, tu bicicletta? Po, ma sono zoce. Shumë lartë kjo është ala, pëse sa hesh? Që e thurë? Ajë, që e mirë, mirë, ha. Shumë rëndë që nga... Ha, duke të rëndë, pa rëndë pra se... është originale. Jo, peshon shala me shumë mundësi. Pa ta që të bësht... Unë heqë pare, se e ke pare shumë... Ure, ti hiqë, që të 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 bëjë do me ty... E kuptoj, po të pëse të lodhë shumë shala. Pa, pa, shumë është mirë. Hajde, shtetë. Hajde, hajde,